Një ngjarje rënd ka ndodhur mëngjesin e kësaj të martë në plazhin e Velipojës, ku një 20-vjeçar është mbytur teksa polahej në det. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 10:25 në plazhin e Velipojës, ku mësohet se Riu, sapo ka rënë në kontakt me ujin, nuk është ndjerë mirë nga ana shëndetësore. Ai është nxjerrë në breg nga familjarët dhe roja bregdetare dhe i është dhënë ndihmë e parë, por fatkeqësisht nuk ka mundur të mbijetojë. Grupi hetimor vijon punën për përcaktimin e saktë të shkakut të humbjes së jetës. Në njoftimi zyrtar të policisë bëhet me dije se rreth orës 20:25 në plazhin e Velipojës shtetasi me inicialet AS, 20 vjeç banues në Shkodër, sapo ka rënë në kontakt me ujin, nuk është ndjerë mirë nga ana shëndetësore. Ai është nxjerrë në breg nga familjarët dhe roja bregdetare, dhe i është dhënë ndihmë e parë, por ka humbur jetën. Parapakisht dyshohet se 20-vjeçari ka humbur jetën nga arresti kardiak. Grupi hetimor vijon punën për përcaktimin e sakt të shkakut të humbjes së jetës.